Policia e Shtetit Tiranë, si mund të ndihmojmë, alo, urdhëro. Ju lutem, është dikush me biçikletë, me triko gri dhe ka gjatë gjithë kohës që më po shqetëson. Erdhëm këtu te Parlamenti Eklipsi, morëm kontakt, është një vajzë e cilën e ka përndjekur një djalë. E kam biçikletën që aty se po ma vjedh, ku si më U zërë beloja. Sapo afrohet tek makina, efektivët e kapin nga krahu për ta prangosur. Do futim në komisar. Ti po të kap për dorë. Makinë të vjen prandë. Policia e Shtetit Tiranë, si mund të ndihmojmë? E të te bulevardi Rini e ka ndodhi plagosjen e thikë. E i shkun ati çunit direkt e futën thikë. Për zot hajde me një thashë janë të te rruga Zef Valentini. Hello? Oh. Wake up. Wake up. Hey, sir. Sir.